Këngëtar nështë që se ku ngu korr, edhe që s'kisha mujt me përshtat me të, është Meda. Meda i grave, pse? Që tash i grave. Ato po krejt tash jam gratë e vete. ngojnë. Po, si këngëtar, do më thonë, nuk ma ka preferu zemra. Meda. Meda. Na ka kë, veç bën, që shtë bën? Ajde. Me i takë në dhe ilahi. Jo, e bën me knu edhe, s'po di edhe arabisht. E jam ka du me të pyet me cilin artist nuk ishe bashkëpunu asnjëherë, e tani masi që të më përgjigjesh ki me knu. Me cilën se ku menu, vëlla. A, va, va. Vëllaj se ku menu. Po e kina artist që nuk të pëlqen, dhe qysh nashta thu që nuk më kish shku zoni me knu bashkë me qëto. Po e për nashta, jo, për nashta e merr për të keqaj. Nashta Pa, lutem, në merr kohë, ma nashta qysh pa do. hiri e bot virale ose diçka, po pa të keqe. Pa të keqe. E thom me, s'po di, këngëtar nashta që se ku ngu korr, edhe që s'kisha mujt me përshtat me të, është Meda. Meda i grave, pse? Që tash i grave. Ato po tash krejt jam gratë e vete. ngojnë. Po, Do po thotë ti pas ke kështu bajagi kë ke beef me gra, kur qysh? Jo, vallaj nuk e di, po s'më shkon, nashta zoni e ka pak ma ndryshe, ai unë e zonin pak ma ka kristal, edhe dhe më thonë pak është një farë tonaliteti që ndryshon, po në përgjithësi s'isha mujt, s'di. Nashta se ku menu kur, po si këngëtar, do më thonë, nuk ma ka preferu zemra. Meda. Meda. Okej. Nashta e A e kina e kongë që ja din Medës kështu për shembull? Jo, jo, hiç, Hiç, hiç. Jo, jo, bojna hajgare me një kongë, jo, këta. Me cilën bojna hajgare? Jo, se kështë me kënu. E din edhe kjo thot, po pse për po në vllacit kongë. Hajde. Kongën që e kënu në Oriental, Qa ka syri. Luja pak ti qa ka syri. Qa ka syri që gjumë nuk ka. A din është konga e O Medës? qysh me flajt kur ty të kam pa. Qe? S'ka mërë kongë ma të mirë Po, se po, kjo. jo, konga, po. Po de. Konga e mira. Po de, po, mirë, ti me mirë. Medën kështu e pas, Po, me Meda atë si jam vete ftyrë. për artist e për këngëtar, se konga është shumë e mirë. Edhe si t'ja nisi që të konga, veç këtë na ka kë, veç bën. Që shtë bën? Ajde. Jo, a që kjo është dhe me thonë që kë... Veç që konga kënaj. Po djava se menova që kur të nisha ato thua e lujt ke me komentar me knu, po a a. Ja, ja, ja. Ja, nuk po të veka. Vallo, jam më thonë për kongë, jo të afrimi, se është afrimi, s'ka kështu kongë të veta, po pjesë të afrimit, aktrimi, showman si këngëtar, show këngëtar, ajo të bën të këngëtari tamam gjithçka, që e bën rrethin darsëm, nusja vallzan me secillin. Këto janë domethënë shumë show, sene show që ndikojnë për të mirë në restorante dasmore. Që tash një balad, jo të Medës, s'ka gajle, s'kujna thush. Kështë thonë ako balada Meda, po ku paska. Po çka s'ka Po, po, si ai, di. ai dreq. A po ai dreq, e, po mirë dhe. Inshallah i Shka kërkoj s'ka? falje se ndoshta Ai apo do thon ka diçka, ilahi, apo do ka... Ilahi? Po, marrë me i tak në dhe ilahi. Jo, jo, e bën me knu edhe s'po di edhe arabisht. Po. Po s'po di për ilahi. Ja, edhe ilahi një dy i ka qit. E po don ti kong balada, po? Paj, po, më zashti me gajt, mo, se do Po të ti më po li marrë dhe balada, paloma mos me ashtu. ka tani, dhe qa që këtë u mush me paloma. Okej, gjithsesi edhe për juve, edhe për shikuest. Çka do që ju kërkoni, në qëtë punë e kemi. Ja ke bo si ato qikat në shitore. Kur të shkojsh që thonë, hajtë se na qit punë e kena. Din kur ja u rrotulla në sen aty, edhe i kapin me palu, thonë, hajtë se na qit punë e kena. Te qikat edhe te gratën, apo? Po, apet cille ka A të plesën sellsh. Ka përpjekë, bre zotë.